Dyert e hamamit vjojnë të qëndrojnë të kyçura me drynë të ndryshkur, duke bërë këtë objekt të panjohur, jo vetëm për të apasionuarit e turizmit historik dhe kulturor, por edhe për qytetarët e Durrësit, pavarësisht se bëhet fjalë për një objekt në zemër të qytetit. Harresa ndaj tij është e vazhdueshme. Si për ironi të fatit, ende mbijeton kjo plakë e thyer dhe e vjetër mermeri, në të cilën ende lexohet se ky monument ruhet dhe mbrohet nga shteti. Obori i këtij monumenti kulture i ngjan një livadhi, ku bimësia e harlisur nga shirat e pranverës vjon të hedhë shtat. Hamami i periudhës otomane plotëson kuadrin e civilizimeve të ndryshme të Mesdheut, si ato romake, bizantine, veneciane e të tjerë, që kanë lënë gjurm të pashlyeshme në Durrës, të cilat gjenden jo më larg se 200 deri në 300 metra nga ky hamam. Në qendër të kompozimit planimetrik të hamamit ndodhet mjedisi i zhveshjes, që mbulohet nga një kube sferike e restauruar 35 vjet më parë. Në një lartësi maksimale 5.8 metra nga dyshemeja, ndodhen 12 dritare shumë të vogla katrore, të vendosura në mënyrë koncentrike në mesin e gjysmosferës. Në kulmin e kupolës ndodhet një gjysmosferë tjetër me rreze 70 cm, ku hapen 3 dritare të tjera rrumbullake, çka plotëson ndriçimin e plotë të dhomës. Në të djathtë të kësaj dhome ndodhen edhe dy mjedise të vogla për larje. Dyshemet e këtyre dhomave ngroheshin me tym ose me avull nëpërmjet tubacioneve që dilnin nga furra. Kjo e fundit ndodhet në pjesën e prapme të mjedisit të zhveshjes. Njoftimet e para për banjët mesjetare në vendin tonë, si në Elbasan, Berat, Durrës apo Gjirokastër, jepen nga kronisti turk Evliya Çelebi.